Përshëndetje miq të Radio Televizionit Ora, jeni me mua Liva Kasimi në Showbiz dhe unë nuk jam vetëm, kam të ftuar sot Damiana Agalion. Damiana, përshëndetje. Përshëndetje Livia. Faleminderit që erdha. Faleminderit për ftesën dhe të uroj suksese në rrugën që ke marrë. Faleminderit. Çfarë të solli në Shqipëri, Damiana? Këtë herë më kanë sjell përfundim i dokumentave shqyrë Zotit të Nuses, që do bëj një tregje tani, që do vi do jetoj me mua në mënyrë ligjore në Suedi. Çfarë bën ti në Suedi? Si është jeta jote në Suedi dhe çfarë të mungon më shumë nga Shqipëria? Jeta ime në Suedi është një jetë shumë e thjeshtë, si çdo emigranti shqiptar që jeton jashtë, me pak palestër, punoj në shtëpi, dalim nga pak sa kemi mundësi tani. E frekuenton jetën e natës, si nga këto? Apo tani që je martuar e ke, s'bën më? Tani, jo se jam martuar, por nuk e frekuentoj shumë, sepse i kam frekuentuar më përpara, dhe njeriu sa vjen e rritet, aq më pak do të frekuentoj shumë jetën e natës, besoj unë. Por që dal pi një gotë verë, një diçka të vogël, kur kam kohë dhe të rrezik, kur i thonë. Shqipëri çfarë më mungon më shumë? Sigurisht ushqimet, që janë ushqimet tradicionale që kemi ne, koha, e bukur që është tu, familjarët e mi që jetojnë këtu, sa do pak janë ata, se shumica jetojnë jashtë, kjo në përgjithësi. Kanë kacmar një qikë gosat në Shqipëri, Damiana? Mos ta shohin nusja këtë intervistën. Jo, s'më kanë kacmuar në fakt, jo se duhet jem më modest, apo se nusja të gjonë intervistat e mia, por jo, nuk më kanë ngacmuar, të them drejtën, sepse si jam dhaj që bukur në base, Si e njohur me bashkëshortën? Me bashkëshortën unë jam njohur, një shoku im i ngushtë ka qenë i fejuar me shoqin e ngushtë bashkëshortes time, dhe kur ai ka takuar disa herë rastësi, jemi takuar bashkë, do me thënë, rastësi kur ai ka qenë me të fejuar, ai ka qenë në kafe, kam qenë dhe unë, dhe aty kemi shkëmbyer kontakte dhe kemi vazhduar dhe kemi biseduar më vonë. Tani të gjithë të njohim nga eksperjenca jote në Big Brother. Çfarë mendimi ka ajo për eksperiencën tënde, duke qenë se ti ke qenë çift aty, s'ke qenë vetëm, si të ka parë, ka thënë ndonjë kritikë, ndonjë gjë, si? Ajo ka parë shumë mirë, do me thënë, e ka parë kur kam qenë në reality show, por ajo ka qenë fokusuar më shumë të karakteri im, si unë kam luajtur dhe si kam qenë atje brenda. Sigurisht ka thënë dhe të mira dhe të ato pak të këqija që unë mund të kem pasur në mënyrën si kam qenë atje brenda, mund të kem qenë pak tip ekspulsiv, pak provokues, edhe që në base duhet të menaxhoja situatat pak më ndryshe atje brenda. Damiano, ti muzikën e nise për të qëndruar në vëmendjen e mediave, apo ke pasur ndonjë pasion? Shiko, unë e kam pas shumë pasion, e kam pas që fëmijë pasion, muzikën, por si ka dikush një pasion, si që zëm palestër, që do të bëj palestër dhe e bën sepse është pasion. Unë e kam pas pasion, unë bëra 2-3 këngë, dhe nuk kisha sukses, dhe arrita në përfundimin që ti nuk je për këtë punë o vllavi, vazhdo puno dhe jeto jetën tënde. Pra duhet të them që dështim nuk është ta provosh, dështim është të provosh diçka, dështim është që mos të provosh diçka që ti ke pasion, por nuk pata sukses në pasionin tim, sepse të kesh pasion dhe të punosh fort për diçka, atëherë ti arrin në sukses. Kujt këngëtar nuk doja dëgjoja këngët kurrë, asnjëherë? Shqiptar. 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 Në një sheke qikështu si aqër i qishës? Unë, du më thënë... Apo s'di që fare në kështar? Jo, dëgjoj dhe Shqip, dëgjoj dhe të huaja, dëgjoj gjithë në fakt. Du më thënë, një këngëtar mund të ketë një këngë shumë të mirë tani për momenti, por më vonë mund të bëjë një këngë shumë të keqe dhe nuk mund të dëgjosh. Du më thënë, një emër, po. Më shumë ta kishe personale me këngëtarin se sa me këngën, se disa këngë mund t'i pëlqesh, disa jo, po një këngëtari për shumë që ti nuk do ta dëgjosh asnjëherë, pavarësisht se sa e bukur mund të jetë kënga e tij. Nuk kam asnjë të drejtë. Nuk e asnjë. Sepse nuk kam... Në një personazh publik që e ke kështu, se duron dot fare. Fare? Fare, se duron dot. S'ka që në le mos jetë këngëtar. Unë e di që ti je njëri pa komplekse. Jam pa komplekse, Edhe por që të them dikaj që
Nuk jam tip që unë nuk do më thënë në kuptimin që jo urrej, por në kuptimin që nuk e duroj dot fare. Do të thënë unë mund të kem shumë personazhe jashtë mase që nuk dua të jem, për shembull, rastisim që me njerëz të njohur ulemi në tavolinë dhe mënyra se si ai flet, mënyra se si do të duket, do të bëhet, mua marrin në kuptimin që ky nuk bën për mua, por nuk mund të them që ky e urrej apo diçka. Po mirë, Kam shumë. Ke pasur në tavolinë dhe ke thënë ky nuk bën për mua. Unë do ta nxjerr një emër që ta vjen. Po të them një emër, për shembull, ka qenë ky djali Lulzim Jashari, që ka qenë tek Përputha. Njëshi, po, që nga mënyra se si ai është ulur dhe ka bërë atë që unë jam ky, unë jam ai, kam këto, kam arritur kaq ndjekës, më thash, s'është tipi im ky. S'është tipi im. Më tha pastaj më jep që ka të burr gjupin borxh edhe kështu, pastaj thash leo. Po. Nuk e them, pse si edhe. Ta vishte. Nejse. Po mirë, më dole mu në te përputha. Tani, ne do komentojmë disa story të tuat bashk, mendimet tona personale, mos ne e marrim për keq fare. Unë do t'i lexoj për t'ja kujtuar edhe publikut, ose ndoshta atyre që nuk i kanë parë, ose nuk i kanë lexuar, dhe themi do një koment. Komenti parë, do më thënë story parë joti, ishte drejtuar Melisës. Për ju që nuk e dini, ta lexojmë, Damiana, sjellja e Melisës është e patolerueshme. Kur i kthehet me mimika në fytyrë të tjerëve, në mënyrë tallëse. Të rishajnë që gveshen, i drejtohet Olcës, sepse aty bërtet duke thënë pse më shajnë mua vajza, ndërkohë mimika dhe duar dhe ironit në të shprehurit e saj është ajo që thotë Arjan Konomi, neveritshme. Oke, mund të ma komentosh pak të story nga të buroj ky, nga u frymëzove nga ky story, çfarë petit e Melisa që fillove të hapësh shtesin në Instagram? Ta sqarojmë që nuk është diçka personale me vajzën në fjalë, po thjesht është me atë fenomenin që ka ndodhur. Vajza në fjalë, Melisa, ka qenë e sulmuar nga vajzat më parshme në atë reality show, dhe kurse si nuk pritej që ti pikërisht të bëhesh e sulmusja ndaj dikut që u fut në emision. Ti du të kështë bërë atë mirë se ardhin, kur i thonë. Dhe, si e thash dhe në status, një ofendim nuk është vetëm një fjalë. Po, sepse ti ke sqaruar që nuk është si personale, po ke nxjerrë një status më pas. Nuk është vetëm një fjalë kundrejt një personi, por thjesht një gest, një mimik fytyre, një e nënqeshur, një diçka që e nënvlerëson tjetrin, dhe një person mund ta ketë shumë më vrarëse, do të thënë vritet më shumë kur t'i ja bën me mimika se sa me fjalë. Pa duhet të them që fyerja ndaj dikuj tjetër ka lloj mënyrash, dhe ti duhet bësh kujdes se si sillesh me dikë, mimikat, apo duart, apo nënqeshurat, apo fjalët, më the tash. Kështu që prandaj mendova që kjo pikërisht nuk duhet ta bënte kundrejt vajzës tjetër. Gedianës, po. Kur vetë kjo ka qenë sulmuar në të tillë mënyrë. Të ka shkruar Melisa në privat për këtë, përveç story, sepse Melisa ka bërë dhe një story për ty, duke thënë që ti kërkon vëmendje, etj, dhe ti ke bërë një kundër përgjigje. Jo, nuk më ka shkruar. Nuk ka shkruar përveç, po çfarë mendon, ishte me vërtet për vëmendje e Manu, ti doje pak vëmendje apo thjesht duhet të tregoje për të mbyllur gojët e liga, se unë e di përgjigjen. Më thënë, ti di përgjigjen shumë mirë, po unë s'kam nevojë për vëmendje para punën, sepse unë nuk jetoj këtu, dhe kjo vëmendje nuk më hyn në punë këtu, unë jetoj diku jashtë, dhe siç e kam thënë, unë kam rrogën mjaft të mirë për të jetuar këndshëm, kështu që nuk më hyn djegës në punë për të bërë reklama apo për... Sa ke rrogën më demën? E kam mjaft të këndshëm për të jetuar mirë. Sa? Sa ka rrogën deputeti këtu në Shqipëri? Po se ka shumë. Po sa ka? Unë nuk e di, sa ka? Si di? Po 1.500.000 diçka tjetër. 1.500.000? Po. Sa një deputeti këtu e ka? Jo, unë kam 1.800 euro, kështu që... Në më mirë se një deputete. Kështu që nuk më hyn në punë. Nuk më hyn në punë ndjekësi, do me thënë. Po mirë, po me borën çpate, mundja, nëse me Lisën dhe sqaruam tani, me borën çpate. Po edhe Bora e ka tepruar në disa prezantime, më thënë, mënyra se si agjitohet ndaj njerëzve që janë aty, si ndonjëherë ndaj Arianit, që është shumë i nderuar,
dhe personazheve që janë aty. Duhet të kujtojmë që ti je një prezantuese, pra të paguhesh, por nuk je prezantuese për të bërë opinione, për të kaluar zërin, tonacionin e zërit dhe për të shprehur aq më keq mendimin e tua që ti nuk duhet të shprehësh, sepse je një prezantuese dhe asgjë më shumë. Po, dhe ti nuk mund të ndërpresësh fjalën një opinionisti të nderuar. Shumë e keqe bora aty. S'është e keqe, por Jo, në atë situatë nuk është e keqe. Në atë situatë ka të kaluar cakun e saj që nuk i takonte atë kalonte dhe kaq, domethënë. Po është prezantuese e re, do mësoj besoj. Nuk jam mund ta vendos këtë, por në atë situatë ka të kaluar. Në syrin e publikut, me një sy kritik. Po. Por story që mua më pëlqeu më shumë, me thënë drejtën, që tani do ta ndjeki dhe teleshikuesit, ishte një story, ishte si një lloj meme, që vipa 1 euro kudo. Ajo është story që mua më pëlqeu shumë. Isha gati të bëj screenshot dhe ta bëj repost. Por ti tani do më thuash një vip që jo 1 euro, po hajt 5 euro. Kush është ky vipi 5 euro këtu? Ka shumë, nuk do të them emra. Unë do të flas për konceptin e VIP-it, se si qëndron dhe se sa i keq kuptuar është ky koncept këtu ku jetojmë ne. Po të them një shembull. Unë, ti, juve, një prezantuese tjetër, një personazh që merr pjesë në një reality show, nuk janë VIP-a. Ne jemi thjesht persona publik që na është dhënë mundësia nga një X televizion për të marrë pjesë në një reality show, për të prezantuar diçka apo për të bërë diçka, por nuk kemi VIP-a. Që ti jesh VIP, ti duhet të kesh një xhirim të paktën në llogarinë tënde bankare 100.000 euro, 200.000 euro, 300.000 euro. Unë po të marr një shembull VIP. Bexhet Pacolli është VIP. Po të marr një personazh tjetër publik që është VIP, që ka arritur në atë status. Blendi Fevziu është VIP. Po të marr një artist tjetër, Aleksandër Gjokaj, është VIP. Sejfullah Muftari, Cekja, është VIP. Baba Juldetës, si e ka, është VIP, sepse Juldetës ka arritur akoma në atë status. Domethënë ti duhet të kesh shpenzuar energjitë tua, jetën tënde artistike, si biznesmen, si këngëtar, si artist, për të arritur në atë status. Nuk mund të bëhesh ti VIP nga një reality show që ke kapur 400.000 ndjekës, dhe të dalësh tani të më shesësh mua mend, sikur ne po jetojmë në Paris këtu edhe po hajde ti tani po ham një shevre show apo ku di unë çfarë këto. Mirë, se ti ke bërë ca bomba të lezetshme këtu në Instagram. Imagjino për një moment ta mbyll Instagramin. Ç'a bëhet me VIP logon? Iku s'ka më giveaway, xhupa falso, karkaleca, ora falso dhe shisha. Pse s'bën ndonjë giveaway o Damian, ose fiton lek o burr? Jo, nuk fiton lek. Fiton lek sa për të mbijetuar. Kjo është e sigurt. Po është ajo që them unë, që ti nëse mbyllet Instagrami, këtu 80% e njerëzve mbaruan, nuk ka më VIP lek. Mbaroj. Do të thënë që unë vetë kam dalë me njerëz që bajnë vetëm VIP-a, me një tek story ti tani pi kafe e ikën papaguc, tani është nuk mund ta bësh të. Am kupton çfarë do të them? Do të them që nuk mund t'ju shitesh njerëzve për atë që nuk je. Mirë, që ta mbyllim këtë kapitull e përputhur tani. Dihet që bumi më i madh, portalet kanë plasur Tea, Andi. Po mirë, një mendim personal, kujt i beson në këtë histori? Teas apo Olcës? Kujt i beson? Se çfarë thonë ne nuk e dinim, produksioni e dinte. Si mendon ti me atë syrin tënd? Unë mendoj që asnjëri nuk e di të vërtetën se si ka dalë, se si është bërë, përderisa asnjë palë nuk është sqaruar tamam dhe me fakte bindse. Por unë di të them një gjë që ti kur nënshkruaj një kontratë, ti e merr përpara, e shikon, e studion, e lexon dhe e firmos. Nëse të pëlqen, po, nëse të pëlqen nuk e firmos pra. Unë kam marrë pjesë vetë në një reality show, dhe nuk do të flasin të thonë që ky po bën like apo ku di unë. Asnjëri nuk do të detyron për atë që nuk e nënshkruar. Asnjëri. Po të marrim faktin që janë detyruar apo ku di unë, prap, ti ka arritur, ti dole çifti aty. Të dy dolën çift, a kupton? Dhe në sa di unë Tea ka deklaruar që ajo ka qenë më përpara me këtë djalin, me Beartin. Po ka qenë më përpara. Po fare mirë, Tea mund të thoshte disi është puna, unë nuk përputhem me asnjë këtu, asnjë nuk më hyn në zemër, nuk mundem me asnjë, po dal jashtë dhe po njoh dikë jashtë. Dhe produksioni nuk mund ta detyron të ti thoshte disi është puna, jo do rish ti se s'bën. Sepse këtë reagim që bëri tani, pasi doli, fare mirë mund ta bënte po dhe në atë pozicion.
Prandaj do të them që mbas edhe produksioni ka ditur, edhe mund ta ketë ditur, edhe e ka ditur, dhe i ka interesuar, domethënë, shikimet, më the thash, por nuk mund t'i fajsojmë dhe produksionin 100% fajin, po edhe Tejas 100% fajin. Domethënë, faji duhet ndahet në këtë mes, të dy e kanë fajin, domethënë si produksioni dhe si Teja, kush është. Damiano, nëse bëhet Big Brother VIP, a ti ishe gatshëm të bëhesh e pjesë? Sepse nuk e di, përflitet që mund të realizohet, do më është përfolur dhe më përpara, që po bëhen përgatitje, do më ka dalë disa herë zërat që mund të dalje. Po, kam dëgjuar dhe më ka ardhur një fjalë kështu larg. Shishje. Nuk e di, se di. Nuk është se unë, se ta tipat që dalin shumë në reality show thonë, unë të vetëm aty, ja, po nuk vetëm aty. Ta vdesin për të vajtë për kontim, gjimu të ajetë. Varet se do të jetë situata ime jetës, sepse si thash, unë do marr nusën tani në Suedi, ajo duhet angazhohet në jetën atje, duhet të mësohet me atë jetesë, duhet të mësoj gjuhën, duhet të filloj jetën, dhe këta nuk mund ta bëj vetëm, dhe patjetër që unë duhet të jem një krah ndihme për atë, dhe nuk e di si kur do bëhet, prandaj nuk mund të jap një përgjigje standarde dhe eksakt. Damiano, kush janë, ka projekte të tuat në muzikë apo në botën e mediave fare, i ke lënë? Asnjë nga këto. Vetëm në botën e biznesit. Jam vetëm këtu, po studioj diçka që mund të arrijë një ide biznesi, sepse unë besoj se Shqipëria ka shumë potencial për biznes. Po të marr shembull Kroacin. Kroacia para 10 vitesh ishte pothuajse si ne, nuk njihej fare, dhe tani është bërë një nga pikat kryesore turistike në Evropë. Nuk mundem në muzikë apo në media, sepse nuk ka, përpara punës nuk ka të ardhura, po e dytë punës nuk kam kohë të angazhohem me këtë gjë, dhe nuk jam i kësaj fushë. Kështu që nuk dua të merrem me median, sepse nuk e bëj dot, as muzikën, siç thash, kam pasion, por nuk kam talent, kështu që këtu ku kam pasion dhe kam dëshirë të punoj është biznesi. Kështu që me kismet, shoh mund të bëj diçka më vonë. Okej, unë po bëj një pyetje që ja bëj gati të gjithë ftuarëve. Sa përqind gënjen ti nëpër intervista nga 1 te 10? 1.5, 2. Kaq gënjen? Jo gënjej, po mundohem dalë sa më mirë në intervista. Domethënë mos të bëj lapsuse, mos të jem akumuloj mirë fjalit, mos të flas pa lidhje ose të jap ju të më pyesni, sinqert, 100%? 100%. Ju të më pyesni për diçka tjetër, unë t'ju përgjigjem për diçka tjetër, domethënë në këtë pikë. Po ti sinqert je, 100%. 100%. Damiano, po me personat që ke pasur në Big Brother, për shembull me Armelën, ke ndonjë marrëdhënie? Jo, absolutisht. Fare, domethënë që kur ke dalë ti e ke ndërprer. Asnjë kontakti. Vetëm person që unë kam kontakt nga reality show është Gerta, që ne flasim shpesh, ajo tonë dhe në Norvegji. Dhe na përputhen shumë mendimet, idetë dhe kemi shumë kontakt, domethënë flasim vetëm me atë person. Ti ishe dakord me fituesit e atij edicioni? Edhe isha dhe si isha. Kuptimin që ata kanë fituar sepse motra e Danielit ka qenë këshilltare e Erion Veliajt. Unë e di dhe besoj se nga kjo ka fituar. Domethënë ka qenë një fituar pa merituar. Tani atë s'di unë, se s'mund të shikoj votime se si është bërë dhe nuk mund t'i futem dhe ka kaluar shumë kohë. Më kupton? Por besoj që kjo ka qenë një shtys. Një shtys e madhe. Po, besoj unë. Damiano, shumë faleminderit që ishe me mua, ishte një bisedë shumë e këndshme, bëm disa dallavere të vogla, po s'ka gjë, shpresoj mos na e marrin për keq, ne ishim kështu një mendim personal. Rrugë të mbarë për në Suedi, të uroj suksese, të uroj suksese për gjitha projektet e tua në çdo fushë që ke. Faleminderit. Gjithashtu dhe juve, suksese. Ne mbyllëm këtu, një falenderoj shumë që më ndoqët, ne do shihemi po prapë nesër, unë Livia, ju puth.